au dorit să... I-am bën luftătaria e tiranës, i-am bër ju thamë. Më mori në qinito e dirama. Edhe më tha, të dua o ponja, të dua, tha, të bënit luftătaria ime, tha, edhe bashk, tha, ti bëjmë badha armikut, më tha mua. Se kur bëre mua, ti më tha, që të të ulem në gjunjë, të tjerve, e të thom të drejtën, është ma shkudhi i vetëm në botë që më është ulur në gjunjë, tha më, e dirama. Që më marrë të keqen tiranasja, më marrë të keqen, më tha mua, e diç më tha, më tha mua, e diç të do, më tha mua, për në një fushat, më tha mua, do dali e do thotë, abortoni që mos e keni fëmi të tidhë. Më marrë të keqen, më marrë të edhe kishte parë që kisha bërë unë para kolpin, edhe bëri dhe vetë buzët, edhe erdi në shka dhe më tha, ha, moj ponjë, tha, si të duke, mu, moj zezi, tha, po ti duhet të qfrine që e gjitha që të të bje në sisit të, i tha, që, më marrë të keqen, për e diqë, më tha, ponja, të kam gjithë një punë, më tha, të kam gjithë një punë, ka që shkurëtër që jeti, tha, dhe ka që leshatore, i këpuno, tha, shkurë e të liqeni që të fshesh. Të fshenë e qiftet nga ti, tha, më marrë të keqen, më marrë qelë bësira, po edi, edi, o më bëjë emblemën e bashkis, jo thomë, o më bëjë ati të bashkia luftëtarja e tiranës, o më bëjë një piktur, më tha, edhe unë doje modelja, po që do maskaraj është një qik me vonesante, ha, më do vica po jo. Mund të të bëj një piktur në udë ponja? Unë nuk jam nudiste, ma maskara. Ska gjë, asë unë nuk jam piktur. O, vërtet? Hajde! Ame se utala, idiota, utala. Debile. Mos lëviz. Mos luj. Qetësou. Hapi shalet. Hapi shalën e gërsou. E gërsou. E gërsou se e kapsh. Allah të bëf zotja, merë këtë qakal të këthes. U, më marrë të keke, më marrë që të bëra edhe një poezi, pa ti se meritan, në. Pa, të uje. Të doja të të qoja në një vënd që fletë për ti. Ku ajri mban aromën tënde, ku fitira jote reflektonet në ujë, po për fatë të keqë banja është e mbidhur. Myllat goje më stymë e marmunë se ke për ti njajtë Anastas Angelit pëste. O, më marrë të keqë e më marrë që ati njajtë Anastas Angelit unë. Po unë ta që të shkrinim një qik atë atmosferën e ndezur, kjo është mes neshtë, të ndaj po flasë. Po të pysë për i gjo, po të pysë për i gjo. Jo tomë kur ka lindë, ka bo lindi naturale, po ka qenë kapsë. Mor maskara i drekit, mor maskara. Po të shiko vetën tënde, more, kjo ditën e qlirimit e kishim bën afër banjove publike. Gjanë të ciroj, ua, ua. Kekën e kokë madhi drejkit. Kekën kokën kaqë të madhe, sa ke morat kanë bler papaqë për të lëviz na një anë tjetë. Edhe mos më nevrikos mua të thonë se i ka edhe ta latë shpikturën në gjithëm dhe gjënë. Nuk i kënë mas i venë gjënë boti pa maru ka bullying të unë. Kua? Kua? Bukuria i me ka bullë më? Si dhe këtu? Kuq? Si dhe këtu të thonë? Kuq? Ua? Avash. Uau!
unë nuk o ta kishe e bërë kaq mirë. Po ku e ke gjyshin aty mi hekur ishte Çernobili, ku e ke? Ua, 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 po këto dibostanët këtu që janë, ma? Api syt mi qore nga hund kuqi. Kjo është ponja. Tu je ti, dhe vepra titullohet lakurisia që vret. Po ti me këto qenë bësirdhiqe që bënë, në, mirë që si e kirur plastik, se ona kishe bërë majmun, ona kishe bërë maskara. Mikoha, se... Po ti fletë, mërë, ti fletë, i ka kishëm tuar, ka kishëm tuar sa te pasaporta jo të shkruan, rezik vdekje, mos e prekë. Si suratin ta që e që shëm tutë, sa që as plumat nuk dhjesin mon kaptim. Ua, fletë ki maskaraj, që e ditë qa bëhet më kur delti nga bashkia, shpadet gjëndje jashtëzakonshme marë maskara. Edhe, bajgat ofendonen kur i shkelti me këm, ka që shumë tuarje. Ikë mërë burgje në event tjetër se në vend zohu t'kele kur i shnate. Maskara, si dhe mërë këtu se o më lëtë që damin të, si dhe këtu të thom, ka që të shumë tuar sa për të... Bo 2500 euro, bo. Ikë, është dhe për hartë. Është dhe për hartë. Dhe këtë sigur e ka bën një fëmi, jo ti, pa e cjede këtë të zonë. Cjede më nga... Nuk talqë. Aaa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 a